është vendi më me pesh, ku do të kërkoj drejtësi për të merin që përjetojnë në luftë. Veçse, as këtu para Kongresit Amerikan, Vasfije Krasniqi nuk e ka të lehtë të tregoj detajet e përdhunimit që i ndodhi nga dy serbë në luftën e Kosovës në 99-ën. Nga emocionet e forta, ngatron edhe datat. 1994. Me duart, e zërin që i dridhen pa pushim e me lot në sy, Krasniqi vazhdon rrëfimin. Fillova të bërtas dhe bërtita sa më shyër më shkrit dhe ai filloi të më dhunoj. Më kujtoj çdo gjë. Isha në tytën e pushkës, më kistrajtoj dhe më dhunonte dhe unë e humba bedien. Nën emocione, ajo kërkon edhe një herë dënimin e kriminalve. Dhe nuk do të jem në pashë me të kaluarën time derisa nuk e shoh drejtësinë. Prandaj apeloj kryesuesin e këtij komuniteti që të kërkoj përndjekjen e kriminalve, duke ndërmarrë veprime imediate që do të ishte një drejtësi për të gjithë. Lotët nga ky rrëfim nuk i ndali as kjo zonjë që ishte pranë kryesuesit të Komitetit për Punë të Jashtme të Kongresit, Elliot Engel. Serbët e lanë me plagë edhe Ilir Bytyqin. Ati i avrën tre vëllezërit me plumba në kokë, derisa u kishin lidhur duart. Bytyqi tha se presidenti i Serbisë, Aleksandar Vučić, e di shumë mirë se kush janë vrasësit e tre shtetasve amerikanë, por nuk po bën asgjë që ata të marrin dënimin e merituar. Po e mbron kriminalet e luftës dhe ati si vjet trup, turp më falni. Ai ka kërcënuar familjen time, tash e 5 vite, ai ka gjithashtu, ka bërë premtim para jush se do ta zgjidh këtë çështje. Për këto krime të tjera që u bën në Kosovë gjatë luftës, ish presidentja e vendit, Atifete Yahjaga, po kërkon drejtësi, dhe këtë shprehu edhe në këtë seancë të veçantë në Kongresin Amerikan. Kryerësit e krimeve më të thmeshme akoma lëvizin të lëshëm në Serbi dhe ku do tjetër autoritete serbe, madje edhe mohojnë se ka pasur krime në Kosovë, duke vazhduar kështu të përdorin Kosovën si mjet propagandës. Në fund të këtyre dëshmive dhe pyetjeve të bëra nga kongresistët, Niko Qiri u zotua të kërkoj drejtësi. Faleminderit panelistëve që treguan dëshmitë e tyre dhe na bën të qartë se pse është e rëndësishme që të reagojmë tani. Engel rikujtoi palën serbe që nuk ka dhënë llogari për këto krime, por e bllokon Kosovën edhe të antarësohet në organizatat ndërkombëtare të drejtësisë, si Interpoli.